Kryekomisioneri i zgjedhjeve Ilirian Celibashi dhe nën komisioneri Alalba Pelinku ishin ndër të parët që testuan votimin përmes identifikimit elektronik. Gjashtëdhjetë e pesë ditë nga zgjedhjet, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve demonstroi në prani të përfaqësuesve të palëve politike dhe vëzhguesve ndërkombëtar mënyrën se si do të votojnë qytetarët më 25 prill për herë të parë nëpërmjet pajisjeve elektronike. Pasi kreu votimin test, kryekomisioneri Celibashi sqaroi se cila do të jenë avantazhet e votimit nëpërmjet këtij procesi. Prezantimi i parë apo demonstrimi i parë i funksionalitetit të kësaj pajisje ka shkuar shumë mirë. Ajo çfarë bën përshtypje të paktën është më së pari është saktësia dhe koha më e shkurtër që duhet për të verifikuar identitetin e votuesit, krahasuar me mënyrën e vjetër manuale të verifikimit të identitetit të tij. Do të jetë mesi muajit mars, kur KQZ do të bëjë testimin e të gjitha pajisjeve, do të marrin në dorëzim pajisjet dhe do të bëjë testimin e tyre. Pajisja do të shmang votimin e dy fish, tentativën për të votuar me mjet identifikimi të falsifikuar, por edhe rastet kur votuesi nuk i përket asaj qendre votimi nëpërmjet një alarmi. Plus pajisja e çdo QV-je përmban listën e asaj QV-je, që do të thotë vetëm votuesi asaj QV-je mund të votojë në atë qendër votimi. Momentin që do të prezantohet edhe gabimisht në qendrën tjetër, pajisja mundson identifikimin e këtij rasti dhe orientimin e saktë të votuesit. Prandaj teknikisht është e pamundur që një votues i që nuk i përket asaj qendre të votimit të votojë në të. Ndërsa përsa i përket projektit pilot të votimit dhe numërimit elektronik, ai me shumë gjas do të kryhet në një sintet në kryeqytet.